billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi të tubohemi në këtë vend të dashur të tij. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili me një fjalë na bashkoi dhe na vllazëroi dhe na dashuroi njëri me tjetrin. Dhe falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na bën i pasues të fjalës më të dashur të tij, fjalës la ilahe illallah. Dhe kjo është dersi i dytë me radhë që flasim mbi serialin Kushtet e fjalës la ilahe illallah, që me shpres që kjo fjalë të na sjellë dobi në veçanti ditën e veçmisë, ditën ku na sjell dobi as malli as evladi, vetëm ai i cili del para Allahut Azza wa Jall me zemër të shëndosh dhe me kuptim të saktë të kësaj fjale që Allahu Azza wa Jall zgjodhi që ta përcjellin më të dashurit të tij, pejgambert Allahut Azza wa Jall, den ditën e gjykimit. Pra vëllezër të ndershëm, në dersin e kaluar folëm disa fjalë mbi vlerën apo pozitën e fjalës la ilahe illallah te Allahu. Dhe mendoj se në të njëjtin kohë falemderuam me zemra Allahun Azza wa Jall që na boni pasues të asaj fjale më të dashur të ti, dhe shpresojmë që dhe ne të jemi prej atinve të kemi pozit të lartë të Allahu si qka kjo fjale të kaj. E sot me emnin Allahut Azza wa Jall o përpichem që tim ledhmi disa thonje nga Kurani i Kerimi dhe Sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka të bëjë me mirësitë e kësaj fjale që Allahu Azza wa Jall i shoqëroi me ta. Dhe duke përgatitur këtë temë, lexova fjalën e Ibn Qayyim al-Jauziyyah rahimahullah, i cili kish plot të drejt të thot, cili është ai njeri që ka mundësi të i din mirësit e kësaj fjale pos Allahu Azza wa Jall. Dhe pas ta i than se gjithë Kurani i Kerimi nuk ka zbritën vetëm në shërbim të kësaj fjale. Dhe tha Ibn Qayyim al-Jauziyyah, nga se në Kur'an nuk kemi diç tjetër për pos, një pjesë e jetëve informojnë, lajmërojnë dhe në tregojnë bi emnët dhe atributet, sifatët e Allahut Azza wa Jall, dhe kjo është të uhid dhe besim që e përmban kjo fjallë. Pjesa tjetër e jetë është që na urnon që të adhurojmë vetëm Allahun dhe mos t'i bëjmë shok ati. Dhe kjo fjalë e përfshin këtë domethënie që do të shohim në dersat e ardhshme. Pjesa tjetër e Kurani i Kerimit është urdhër dhe ndalesë.
dhe këto janë haket, dhe këto janë të drejtat e kësaj fjale la ilahe illallah, dhe pjesa qëtër e Kurani Kerimit, në lajmëron në tregon, se si do të kenë përfundimin pasuesit e kësaj fjallën, qka ka pregadit Allahu Azze o Gjell për ata që qëndruan me këtë fjallë deri momentin e fundit, dhe në lajmëron Kurani Kerimi për ata që u rebeluan dhe nuk ju bashkan gjitën kësaj fjallën, qëfar dënimi të ashë për Allahu Azze o Gjell pregaditi për to. Pra gjithë Kurani Kerimi dhe sunneti për nga merit Allahut ka arë në shërbim të kësaj fjallë. Për këtë arsye në transmitot me hadith të vërtet që thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, afdalu ma kultu ena wan nebiyune min kabli, la ilaha illallah. Fjallën më të mirë që e kam shqiptu unë, dhe gjithë për nga mërë që kanë qenë para meje, ka qenë fjallën, la ilaha illallah, dhe transmiton Ebu Said el-Khudriu, nga për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, që për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në rëfen dhe në tregon për vëllahun e ti, Musajn a.s. Ku Musaj a.s. ju drejtu Allah dhe i tha o Zot i madh, më njofto më mëso, një dua dhe lutje, që të kutë luten dhe kutë përmendi ty e të drejtona me ta. Thaja Musa, thuaj, la ilaha illallah. Musaj a.s. i tha, ja Rab, këtë luqe dhe këtë dua, këtë përmendje të abojnë gjithë krijesat tua, pra gjithë muslimanët, më veqo me një luqe dhe me një dhikr, që të dalohem nga robë të tu, që kur du të lutem ty dhe kur du të kërkojnë nga ti dhe të përmeni, të lutë në me ta. Atër Allahu Azza wa Jall, ja boni me dije Musajt a.s. se nuk kanë dunja fjalë, nuk kanë dunja diçka që mundet të rezistoje me fjalën la ilahe illallah. Dhe për ata i tha Musajt a.s. ja Musa, ndëgjo për ketë që po të mësoj, dhe toka dhe qjelën, dhe këmë konë dikush që i ka kriju për vetë se me, dhe balafaqohen me fjallën tim, tha dhe zbret në to fjallë la ilahe illallah, nuk kanë mundësi të bartin këtë fjallë, përshka këse është fjallë më e modhe, që Allahu Azza wa Jall e ka zbrit në tokë, për këtë arsije dhe kejtë për nga mërtës, i ka dërgu me një mesash. Thotë Allah unë kërën i kerim, wa me arselna min kablike min rasulin, illa nuhi i lejhi, ennehu la ilahe illa ana fa'budun. S'kena që për nga mërtë, nuk këna dërgu të dërguar, vetëm me një mesash. Qëli ka qenë mesajji i Ademit a.s. Qëli ka qenë mesajji Nuhit a.s. Qëli ka qenë mesajji babës të pejgamberve Ibrahimit a.s. Musajt dhe Isajt. Të gjithë pejgamberët kanë ardhur për një fjalë. Dhe ajo është fjala, la ilahe illallah. Për këtë arsye thot Ibn Qayyim el-Jauziyja, se njerëzit kanë arë në tokë, të sprovohen në tanë, e pas taj të dalin për Allah të zogjel,
dhe pranë ti kanë mu përgjigjë për dy pyqë. Par Allahut, i kemi mu përgjigjë vetëm për dy pyqë. Thot pyqë e parë, ma dha kun të më ta budun, kanë adhoroshi. Pyqë e ditë që Allahut do t'ja parashtron të parit dhe të fundit. Nuk kanë për të lëviz kom të bive të ademit në ditën e gjikimit për derisa. Nuk janë pregadit që ti përgjigjen këtire dje pyqeve. Ma dha kun të pëta budun, kanë adhoroshi. Dhe thot Ibn Kaimi përgjigje e pyqe së par, ashtë pjesa e par e shahadetit, La ilahe illallah. Kjo përgjigje e par. Pyqe e ditë, ma dha gjeptumul murselin, si ju përgjigje që ju për nga mërëve të Allah, dhe thot i bën kaimi, përgjigje e pyqes e tyt është Muhammedur Rasulullah. Dhe Allah vazhdo gjelë këto di pyqe, në ka tregu në Kurani Kerim dhe ka thonë, fe wa rabbi kelenes elennehum e gjmain, amma kanu ja budur. Thot pasha Allah, pasha madhrinë Allah, pasha Allah betohen vetën e ti dhe thot, s'ka me kalu askush pa u pytë me këtë pytë. S'ka me leviz për Allah, para se me dhonë përgjigjë, amma kanu ja melun. Do t'i pysë mi qka keni bon. Felenes elen në ledhine ursile i lejhim, walenes elen në lmurselin. Kena me pytë atë popullin që ne i kena qupe nga mërë, po kemi mi pytë dhe për nga mërtë, kanë e keni adhuru. Pyqe e ditë, thotë Allah në Kurani keni mua jau me ju nadihim, feja kulu ma dha e gjëbtumul murselin, me qka ju përgjigjet për nga mërëve të Allah. Pra vledhë të ndërshë, fjale e parë, obligimi parë i njerëju të në ruzëllin të kësorë, është fjala la ilahe illallah. Obligimi dhe haki Allahut në tokë, është fjala la ilahe illallah dhe të vepruarit me ta. Pra fjala la ilahe illallah, a kusht për të pranu i badetet tonë. Fjala la ilahe illallah, a qelë si dera së lumëturisë. A fjala la ilahe illallah, mjeti që arrijet në jetën e përhershme dhe jetën e lumëturis. Fjala la ilahe illallah, a simboli muslimanve. Fjala la ilahe illallah janë trokitjet e zemrave të sinqerta. Dhe fjala la ilahe illallah, a flamuri luftëtarëve në rrugën Allahut. Dhe fjala la ilahe illallah është thirrja dhe daveti pejgamberëve dhe të dërguarve të Allahut. La ilahe illallah është ania e shpëtimit. La ilahe illallah është program i jetës së besimtarit. La ilahe illallah është krenaria e besimtarit. Për atë, siç kanë thonë dietarët, s'ka fjalë që mbyllën sitë në mbrojnë mi e ma mirë se me këtë fjalë. Nga se preferot, si që kanë arë në adithet për nga merit Allahut, që këtë bish me fletë të ledzojsh ajetin më të madhë në Kuran. Ajeti më i madhë në Kuran, ash ajetul kursin që thot Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Pra nuk ka fjallë, ma e mirë që i mbilë sitë njeri o në bramje se kjo. Dhe nuk ka fjallë, që i qelë sitë njeri o në mëngjes, ma e mirë se kjo. Për këtë arsie, kja është obligimi parë në dunja dhe është fjalla e preferuar që të mbaron jetë me tanë prej kësaj dunjoje. Obligimi parë. Kjo dera islamit, kjo e vetëshma dirë
që njëriu në përmes kësaj hina islam dhe preferot që mos të del prej kësaj dunjaje vetëm në përmes të deras la ilaha illallah. Para disa djetarë kanë thonë, la ilaha illallah, ma ahlaha fil gjinan, sa e ambël kjo fjallë në gjënetin Allah, ma e khaffuha ale lisan, sa e letë për gjuën e besimtarit, la ilaha illallah, ma e thkaluha fil mizan, sa e ronë kandarin Allah, la ilaha illallah, ma e lëdhuha ale edhhan, sa e këndshme për veshin e besimtarit, la ilaha illallah, ma e gjmaluha hine jurfaul edhen, sa e bukur kër të ngritet në ezan. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, ne të gjithë së bashki të thojmë, la ilaha illallah, akhlu biha wahdi, la ilaha illallah, me këtë fjalë kam e mbet një ditë, la ilaha illallah, edu biha rabbi, me këtë fjalë i lutem zotit tim, la ilaha illallah, arju an jaghfira biha dhembi, e shpresoj që Allah të mi falë gabimet me këtë fjalë, la ilaha illallah, ausi biha ehli, këtë wasijet jalon familjes time, la ilaha illallah, arju an juhteme biha ameli, shpresoj të përfundoj veprën time dhe jetën time me këtë fjalë. Pra u ledhët të ndërshëm, i lumi aj që me këtë fjalë i lutët Allah të zëvëgjel, dhe mjeri aj i cili nuk e dënë këtë fjalë dhe nuk i drejtojtë Allah të me këtë fjalë. Për këtë fjalë, o këpëtën kokat e shokëve të për nga merit Allah. Për këtë fjalë, shpirtët i afruan shokë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë fjalë, o coptuan trupat e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kja është litari që e lidh besimtarin me Allah. Sbepishman ai cili kapët në skaj. Siç ka ndarë në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se litari me një anash i kapën në dorën e Allah, në qëtërën anë, ash i kapën në dorën e besimtarit, sa pishman, aj që i kapët fort këti litari. Transmeton Kelbiu në tefsirin e ti dhe thot, erdhen di djetar që i fut nga Shami, në qitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur arritën një qitet, i pan palmat dhe i hurmat, dhe pashparitën dhe biseduan njani me qetrin dhe i than, si duket, kja është vendi dhe qitetin, që jemi para lajmru që në akhiri zaman, ka me arë një pejgamber, por sa hinën qitetin e pejgamberit Allah, ndëgjuan se është një njeri, që pretendon se është pejgamber, me vrap dhe nxitim shkuan tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i than, a ti je Muhamedi? Tha po, unë jam Muhamedi. A mos je ti dhe Ahmedi? Tha po, unë jam dhe Ahmedi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç ka në hadithet pejgamberit Allahut, ka pas më shumë se një emër. Një ndër emrat Ahmed dhe Muhammed, i lavdruar në dunja, i lavdruar në qiell, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta të ditë e pyetën dhe i thanë, po ta parashtrojmë një pyetje për dëshmin më të madhe të i ka ardhë çdo pejgamberit. Nëse e din dhe ti, ka dëshmi që ka dëshmu më i madhe, për dëshmin më të madhe që e ka bërë çdo pejgamber, atërë do të i bashkan gjitë më islamit. Allahu Azza wa Jalla në këtë rast e zbrit dëshmin më të madhe në Kur'an,
në suratu Ale Imran. Dë gjënë me vëmendje, cilin ajet e zbritë Allahu Azza wa Jall dhe thotë Allahu në Kurani Kerim. Shahid Allah, Allahu për dëshmon, ennehu la ilaha illa hua. Allahu Azza wa Jall është dëshmitari kësaj fjalë. Ju bashkan gjithën dëshmisë së Allahut, wa melaiketuh, dhe melekët në qiell dëshmojnë për këtë fjalë, wa ulul ilmi qaimen bil qist, dhe dietarët janë ata që dëshmojnë se i vetmi që meriton adhurimin, i vetmi që meriton ibadetin, është Allahu Azza wa Jall. Ma interesant në këtë tematik që kam lëndu, dhe armiku i kësaj fjale në fund të jetës e ti përpichet dhe dëshmon për këtë fjale. Pra për këtë arsi, na i tregojmë gjithatyre të cilët nuk deshten që ta ken imam, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk e pranuan dëshmin e melekëve, po dhe nuk e pranuan dëshmin e Allahut Azza wa Jall. Ja pra imami juaj, armiku i kësaj fjale në fund të jetës e ti dëshmon se Allahu është i vetmi që meriton adhurimin. Kur dhe ai kaloi një periudhë si që jeni ju në ta, dhe thonë të malim të lekum min ilahin gajri, nuk di që të rëzot përveç meje, dhe a ishte i preokopuar me dunja, dhe a i kënë qenë i preokopuar me pozita, dhe nuk pat ko të njihet me këtë fjalë, ja pra erdhën qastët e fundit, që Allahu Azza wa Jall këtë dëshmi të nxjerrë prej zemrës së ti që u përpiqte, me gjuhë të rrenjshëm të mshef, Allahu Azza wa Jall e la dhe trupin e ati i bretë, për të gjitha ta të cilët e kanë imam Firaunin në këtë dunja, thotë Allahu Azza wa Jall, tregon kur Allahu e fundosi Firaunin, thotë Allahu në Kurani Kerim. Hatta idha edrakehu l-gharak, e pa Firauni se e shkoj, e pa Firauni se u fundos, kale, qka do të thoje në këtë gjengjë, ndo gjoni a ju që nuk jo pëlqej fjala la ilaha illallah, apo ju që nuk jo nënshtruat dhe nuk vepruat me fjalen la ilaha illallah, ndo gjoni o to preokopuar me këtë dunja kalimtare të rrenjshëm, o ju të dashuruan në pozita, pra ndo gjoni imami juaj që ka tha në fund të jetës e ti, në frimarjen e fundit, që ka do të loje vasijetës, Firauni, për ata të cilën e murën model ata në jetën e tyre. Firauni, armiko i kësaj fjale tha, amen tu, ennehu la ilahe illa ledhi amenet bihi benu Israel. Dhe unë e pohoj dhe dëshmoj, dhe unë e pranoj, s'ka të adhëruar, s'ka që meriton të nështrot, vetëm ai që ju nështruar ben Israilët. Allahu i përgjigjet Firaunit, i o përgjigj dhe Firaunëve që i la ai pasati, i përgjigj dhe gjemotit të Firaunit dhe i tha, al-an, Allahu Azza wa Jall në vetëmi në regull të të gjvitit, që i thojnë kelimetun muhafefe me do lazim, Allahu e zgjati, tha el-an, atasha, atash të kujtu, pa atë tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, më një adith që e kanë zirë Ebu Nuaimi, nga Ebu Rejra radiallahu an, për këtë adith që e kalboni, thot se adithi ash i mirë, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, o ju vlezër, shqipton e këtë fjalë, para se dvene një kohë, që e androni të shqiptoni dhe të veproni dhe të nënshtroni
me gjitha ta do të pengoni ta shqiptoni këtë fjalë. Shqiptoje para se të ndalet qua jote, shqiptoje para se të aranohen buste tua, shqiptoje para se të aranohet të shqiptohet kjo fjalë. Allahu ju përgjigj Firaunit dhe Firaunave dhe në ditën e gjikimit dhe i tha, al ana wa qad asajt, al ana wa qad asajt e kablu wa kunte min el mufsidin. Atash ja Firaun, atash o Firaun të kujtu a një dit i thënë qëtë vetës, ana rabbukum ul ala, unë jam zoti më i madh, nëse duhet dikush të ndëgjohet vetëm unë, unë e jam a i cili duhet të nështrohen në komë të mija gjdo kush. Al ane o Firauna, Allahu Azza wa Jall, me gjitha të rahmeti ti, ja të i kaloj hidhërimit të ti, ja laktinve Firaunave që janë gjallë, Firaunin imamin e atire të vdekur, ja la që mos t'i kalbët trupi ti, që të morin masim dhe i bëret, dhe të kuptojnë se në këtë dunja kemi ardhë për një fjalë, dhe në këtë dunja duhet të jetohet me atë fjalë, dhe nuk javlen që të lijet kjo dunja vetëm me atë fjalë, dhe ditën e kiametit nuk të sjell dobi vetëm kjo fjalë. Allahu Azza wa Jall thënë Kurani Kerim, feljaume në në gjike bi bedenik, liteku në limen khalfeke aje, sot do të shpëtoj me trupin tanë, para ta britanezët e vodhen trupin e Firauni dhe e quan Londër, me gjitha ta as trupi ti nuk i sjeli dobi, për derisa nuk e morën testamentin në vasijetin e tëre. Falemdrojmë Allahu në Azza wa Jall, cili në boni, në i dashuroj këtë fjalë, në boni kollaj të shqiptojmë këtë fjalë, në i boni të dashur këtë fjalë, në boni pasues të kësaj fjalë, edhe lusim Allahu në Azza wa Jall, që mos të dalmi prej kësaj dunjaje vetëm me këtë fjalë, kjo fjalë jetë fjala më e lartë, më e ronë, më me peshë, më e dashur të ne, inshallah. Parat pe jomeri sallallahu alaihi sallam, e piti Ubej ibn Ka'bin, dhe i tha, ja Ubej, e të dri e jetin min kitabillahi e adhamu, e din cëllja jeti është më i madhë në Kur'an, Ubej ibn Ka'bin e pyt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o mendu Ubej ibn Ka'bi dhe tha, po ja Rasulallah, tha cëllja jet, tha jeti që në ta shadet, Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum. Dhe ndersin që folëm, për emnin më të madh të Allahut, Allahu azza wa jall në ajetin më të madh të Kurani Kerimit, në fjallën më të madhe, e ka emnin më të madh. E kemi majtë një ders mbi emnin më të madh të Allahut, dhe unë i takoj dietarëve, të cilët të anojnë se emni më i madh, që nëse i lutët besimtari Allahut, Allahu lutjen e ti ja pranon, është El Hayyul Qayyum, emni cili vjen me njëherë, pas fjallës më të madhe, Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum. Ubej ibn Ka'b i përgjigjet pyqjes se e parashtroj pejgamberi Allahu, që pejgamberi Allahu me dorën e ndershme të ti jam shon në gjoks Ubej ibn Ka'bit dhe i thot të lum, dhe i thot pejgamberi Allahu të lum, dhe lusë Allahu në zohë gjelë që Allahu të zbukuron këtë gjoksh me dituria e bëmundhir. Allahu Ubej ibn Ka'bin, ja dashuroj këtë fjalë, ja dashuroj dhe dinin Allahu, para ta transmiton Ibrahimet të i miu i cili, transmiton dhe thot, të parë tonë e preferoshin, cilët fjalë të para me jamësu gjalit, kur t'ja nise me folë. Tha të partë tonë e preferojshin që amësojmë fjallën më të modhë. Para ta, ka prej
fëmijëve të sahabëve të cilët, kur ja nisëshin me fol, të parët fjalë që i mësuan dhe nuk dishin diçtë tjetër, fjalën, la ilahe illallah, tha e preferojshin të parë tonë që t'ja mësojnë fëmijëve kur t'ja nisin me fol, fjalën më të madhe, që ja prek veshin atyre, e pas ta i depërton në zemrën e tyre, la ilahe illallah, dhe që mësoj namazën. Sahabat jamësojshin fëmive dhe vetë, mas pari këtë fjalë, për ata transmiton nana Enesit, Enes ibn Malik, i cili thot gjali jem kur ja pat nis me fol, s'ka dit me thon as një fjalë, për vetë se fjalën Allah dhe la ilahe illallah. Enes ibn Malik, që Allah azua gjelë ngriti, enderoj dhe e boni, shërptor të pejgamberit sallallahu alaihi sallam, pra Enes ibn Malik, të parën fjalë që e mësoj, ishte fjala më e madhe, la ilaha illallah. Si mos ta mësojmë këtë fjalë, kurse Allahu azza wa jall e boni këtë fjalë të pavdekur. Allahu azza wa jall fjalën la ilaha illallah e ka bon fjalë të pavdekur. Të lexojmë Kurani Kerim, të ndëgjojmë me vëmendje çka na rrafen Allahu azza wa jall dhe çka la të pavdekur, jo prej sodit, as prej kohës së Muhamedit, po prej kohës së Ibrahimit alayhis salam. Thot Allahu Kurani Kerim: "Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibih la'allahum yarji'un." Allahu azza wa jall prej Ibrahimit alayhis salam e boni një fjalë të pavdekur që sa këput kur hiq asnjëherë, prej të Ibrahimi a.s. deri të ekzistoje dunjaja, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos u brengosni, se kiameti as 2012, as 2020 ditën nuk ndohë, kiameti bon, kur të hupe shadeti, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të kumu sahë, nuk bëhet kiameti deri sa në tokë ka kush e shqipton dhe thot la ilahe illallah. Kot ngritet prej tokës kjo fjalë, kot harrohet kjo fjalë, ko mos mësohet kjo fjalë, ato ditë bëhet kiameti se s'ka vlerë dunjaja dhe qielli të ekzistojnë për deri sa fjala la ilahe illallah nuk është mbi zotëruese në ta. Për ata ulemot e fanshëm, kur folin rrëth këti ajeti, që Allahu e boni një emanet, e boni një zinxhir të pavdekur, e boni që një fjalë të fanshme të jetë prej të Ibrahimi a.s. Thonë të ajo u dopson të amo nuk u këputë. Kja është litar, i vetëmi i cili nuk këputët, për këtë arsia Allahu azzo a gjellë këtë fjalë, në Kurani Kerim e konsideroj dhe e pruni shembol Kurani Kerim që djetarët e më parëshëm apo të thëmë muslimant e më parëshëm që e donin dinin Allah, kur i lexojshin gjarjet në Kurani dhe se kuptojshin qka ka dosh me thonë Allah qa ishi. E kur u pytën pse po qani, thanë për qka këse këto shemboj Allah që i ka prunë Kurani s'pi kuptoj. Qka ka problem se si kuptojnë? Ka thonë se Allahu ka thonë Kurani Kerim dhe nuk i kuptojnë shembujt e Allahut vetëm dietarët. Allahu ka thonë Kurani Kerim: "Alam tara kayfa daraba Allahu mathala o Muhammed dhe xhamati o Muhammed. E jani të ndëgjoni një shembull që Allahu azza wa jall e ka sjellë në Kurani Kerim. Ka thonë çfarë shembull? Kelimetën tajjibe, një fjale këndshme, një fjale dashur, një fjale mirë, ke shëgjëratin tajjibe, asi kur peje ma e mirë, aslua thebit, rojët thellë në tokë, wa faru hafis sema, dhe degët i ka lartë në qjelë, tu ti ukuleha kullahin."
Kjo pem fritin nuk e ka me stina dhe sezonë. Kjo pem e jep fritin vazhdimisht. E janë të ndëgjojmë komentatorin e Kurani Kerimit, që ka në rëfen rëdhë këtë ajet. E pisë mi Abdullah ibn Abbasin që boni dua. Për ta për nga meri Allahut dhe i tha, o Zoti madh, kuptoja Kurani Kerimi. Kush lutet, për nga meri Allahut. Allahu Azza wa Jall ja kupton Ibn Abbasit komentin e fjalëve të Allahu. Ibn Abbasin komentin e këtij ajeti thot kelimetun tayyibe, fjalë bukur e këndshme e mirë, as fjala la ilaha illa Allah. Ndërsa pema që përmenet në këtë ajet është tha muslimoni apo pasuesi fjalës la ilaha illa Allah. E pismi Ibn Abbasin dhe i thoj, qka do me thonë asluha thebit, rojnë thell, tha kjo fjalë për të sjell, për të dhonë friç në gjdo stin, tha duhet ti ketë rojnë thell në zemër. Se munafikët të cilët e kanë këtë fjalë në majë gjuhës, tha nuk i jep frit, kjo fjalë për të dhonë fritin e vetë, tha duhet ti ketë rojnë, që të buron nga thellësia e zemrës e besimtarit. Kjo do me thonë asluha thebit. Ja Ibn Abbas, qka do me thonë feruha fisema degën qil. S'kena po ala pejme tila kam ri degën qil. Tha kjo do të thotë që fjala la ilaha illallah punën tonë të ngrit lartë në qil. Pa fjallën la ilaha illallah, nuk ka mundësi asnjë vepër të ngritet në qiell. Le të ndëgjojmë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kur mora ta pregaditi këtë derz dishna çka të marrë dhe çka të lënë. Për këtë arsye, transmeton Ebu Hurajra. Këtë hadith e ka nxjerrë Imam Tirmidhiu dhe Nesaiu. Dhe Sheikh Albani thotë se hadithi është i mirë. Ebu Hurajra transmeton nga pejgamberi Allahu që i thot, ma kale abdun la ilaha illa Allah, katu mukhlisan, nuk a thon një rob i Allah, la ilaha illa Allah prej zemr, me sinceritet, illa futihat lehu abwabu sema, hatta tufdia ila l'arshi, maçten e betil kebajr. Tha vetëm i qelën kejt dyrte që elit dhe ta arrije kjo fjal deri të arshi Allahut. Para transmiton gjithashtu Imam Tabarani nga Maqel ibn Jesari thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dije vëllezër, se gjdo sen ka qelës, qelës i dirve të që elit është, la ilaha illallah, pa atën tha Allahu Azza wa Jall, asluha thebit, rajt i ka në zemër, e ajo fjallë që del prej zemërës, faruha fissema, ngritën e veprën e besimtarit, lartë në qelë. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo fjalë ku të rrjedhë prej zemrës, la ilaha illallah, i hapën krejt dyrtë që ellit derisa arrin te arshi Allah. Derisa transmeton me një hadith, Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu anhuma, ndëgjoj çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, et tasbihu nisful mizan. Me thonë një herë subhanallah, e mbush gjisën e kandarit të Allah. Me thonë elhamdulillah, e mbush plot kandarin Allah. Ndërsa thot a i cili thot, la ilaha illallah, mesati dhe Allah nuk ngel më perdë. Allahu Azza wa Jall, për shka kësaj fjale hek perdën, dhe ndëgjën robin e vetë, ja pranon dhe prën e vetë,
a nuk jemi ne ata që kemi lexu Kur'an i Kerim për ata që nuk ju ka mbashkëngjit kësaj fjale që kur përpiqa dhe shpirti tyre të ngritet në qiell nuk hapën dhirë. Thotë Allah në Kur'an i Kerim, la tu fettahu lahum ebuabu sema, nuk i hapën dhirë të qiellit nga se nuk e njofin, nuk e ka gjithë qelsin e qiellit, qelsin e dirve që qiellit, qelsi dirve të qiellit an la ilahe illallah. Ledhët të ndërshëm, thot pe jameri sallallahu alaihi sallam, nuk thot një rob la ilahe illallah, wala hawla wala kuwata illa billah, vetëm se Allahu jashlien, jam shin gjunate vogla, edhe nëse ka gjunate sa valet e dejtë. Thuani pra alhamdulillah, për këtë arsye transmeton Enes ibn Malik i cili thot, kalova me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një ditë, dhe pejgamberi Allahu te mor një deg, që në deg kishin disa gjethe të thara, e shkundi pejgamberi Allahu, në një transmetim tha e shkunin para në herë, nuk ran të gjithë gjethet, e shkuni ditën herë, nuk e ran të gjithë gjethet, kër e shkuni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të tretën herë, iran të gjithë gjethët dhe tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha një robi Allah, nëse thot elhamdulillah, subhanallah, la ilahe illallah, wallahu akbar, tha i bin, i pikojnë gjunat, si kuran këto gjethë për i kësaj dege, amet diçka në ta qat, a jesin gjunohet a i robi. Kja është mirësia e fjalës, la ilahe illallah, pa transmeton Enes ibn Malik i cili thot, erë një njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, s'kam lën gjuna pa bo, s'kam lën makat pa e bo, për posë shirku. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a dëshmon se Allahu është i vetmi që e meriton adhurimin, pra thua la ilahe illallah, tha dhe a thua Muhammedur Rasulullah, tha po, tha kjo me ta, kjo e shlija në ta, kjo e fshija në ta. Normal, se këto hadithe shumë të kanëshë, këto hadithe shumë të dashura, mirë po ne inshallë, do të sqarojmë qka do me thonë këto hadithe, qka koptojnë këto hadithe, qeli shahadet ati fshin gjënat, qeli janë fjala la ilahe illallah, fjala la ilahe illallah, që ti shlijen nga bimët, fjala la ilahe illallah, që ti qiel dirt e gjennetit, fjala la ilahe illallah, që hapën dirt e qielit, është fjala që ja ke përmbush, kushtet e fjales la ilahe illallah. Para ta jemi të bu, para ta ne kemi dako, që ta mësojmë saktësisht, ta kuptojmë qka do me thonë la ilahe illallah, ti kuptojmë hakët e fjales la ilahe illallah. Për këtë arsye, ka në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ai i cili qëndron dhe jeton me këtë fjalë, dëshmon për këtë fjalë, ai inshallah do të mbrohet dhe nga shirku. Garantoj prej anës Allahut, mbrohet nga shirku ansh ai i cili e shqipton këtë fjalë, kupton dhe jeton me ta. Transmeton Abdullah ibn Selami i cili thot, ishmi duke kalu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e pon disa njerëz e pyetën pejgamberin Allahu dhe i than, ja Rasulullah, cila është vepra më e dashur te Allahu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj dhe tha, me besu Allahun dhe pejgamberin, me shku në xhihat në luftë në rrugën e Allahut dhe me kri haxhin e pranuar. Pastaj ndëgjoi pejgamberi Allahut kur u ngritën zonat në një lugin prej luginave që kalojshmi, që thojshin, eshhedu, en la ilahe illallah, wa enne Muhammedur Rasulullah, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe unë dëshmoj, atë që dëshmuan ata, dhe unë dëshmoj, që ai që li e shqipton dhe jeton me ta, do të jetë i mbrojtur dhe i ruajtur nga shirku. Do të jetë i fortifikuar, i ruajtur nga shirku, derisa ka në hadithet pejgamberit Allah, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
ai cili betohet, pra ban be, ndiken qëtër pos Allah, kja shirk, shirk i vogël, ashtë të ban be pasha fmit, pasha drit, pasha ket dhat, ka thonë pe Ameri sallallahu alaihi sallam, ai cili betohet dhe thot, pasha latin dhe uzën, në atë ko që e besoshin, tha cili ashtë kefareti me la, atë gabim dhe atë shirk të vogël, ka thonë le thot, la ilahe illallah, Ibn Hajar Askalani dhe djetar të adithit kanë thonë, pse me thonë la ilahe illallah, se aje ka një los fjallën la ilahe illallah, aje ka përli vetën me shirk, pra e ka lidhë zemrën me diken, që nuk është dasht me lidhë vetëm me Allahun, tha për ata leta shqipton këtë fjallë, dhe kjo fjallë inshallah, do të jetë prej fjallëve që jashlien gabimin që e bonë, pra çdo kush i cili, betohet ndiken pos Allahun azza wa jall, leta din se ka bo gjunat të madhë, ka bo gjunat të madhë, kor jem këta derisa Abdullah Mesudi ka thonë, jo vetëm se gjuna i madhë, po ka bo gjunat të madhë, ma të madhë se i madhë, pra ma i madhë se me mbit njeri, ama ma i madhë se me vjedhë dhe me bo zino, ma i madhë, për shkak se a shirk të Allahu azza wa jall, me bo pasha fmit, pasha babën, pasha nonën, pasha ketë, ne nuk le lejo, të betohemi vetëm në Allahun azza wa jall, e ai që ka gabu, e apo ai që gabon, atëra le të thot, la ilahe illallah, mjafton për mirësin e fjales la ilahe illallah, që kjo fjall nuk e lën të përhershëm, asken në zjarin e gjenemit nëse nuk e ka një loz vetën e ati me shirk. Në dëgjën e këta ditë të madhë, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Enes ibn Malik transmeton dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të nxjerrët nga zjarri, ai që ka thonë fjallën la ilahe illallah, dhe në zemrën e ati e ka sa një kokër elbi imon. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe do të dalë nga zjarri, pra nuk danë shi përhershme, dhe ai cili e ka në zemrën e ati sa koka e grunit imon, pasi që e ka shqiptu fjallën la ilahe illallah dhe kështu më rap. Deri se në transmiton Enes ibn Malik, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërmjetësojnë ditën e kiametit, shkojnë i nxerri umetin tim, pra umetin e fjallës la ilahe illallah, e nxeri prej gjehenemit me ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, derisa ngelin një grup njerëz në gjehenem, të cilët nuk kanë asnjë vepër të mirë përpos tauhidit dhe besimit, nuk e kanë bë asnjë punë të mirë përpos fjalës la ilahe illallah. Kja është një hadith që më është tremu nga kuptimi sakt, që në kanë dalë disa dhe thojnë, thuj njëherë jetën la ilahe illallah, e pastaj mosu tako me as xhamin e as me dinin e Allahut kërkun për vetën tabut. Për shkak se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kja është hadith që inshallah komenti këtij hadithit ka me ardhur me radhë, për shkak se këta njerëz të cilët kanë metën në xhenem, jo vetëm që kanë metën në xhenem, po është një hadith i pejgamberit Allahut që janë shkërumun në xhenem dhe ngelin vetëm prej atinëve, nuk ka po asnjë të mirë përpor se fjallës la ilahe illallah. Mirë po nuk e kanë rënu këtë fjallë. Saj që i banë Allahu shirk, e shlien fjallën la ilahe illallah. Për ata na jena duke folë për ata të cilët
e kanë shqiptu këtë fjalë dhe kanë bënë do një vepër derisa nuk rënohet kjo fjalë që do të vjen në detale inshallah derisa të arshëm. Mirë po pëndërhi dhe po dalë për që mos të ketë shkuptohet. Nga se hadithi pejgamberit Allahut nuk godzon të besimtarit të shtremohet. Dhe atërë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Zoti madh më lejot që ti nxjerrë dhe këta nga xhenemi. O Zoti madh më mundso, më lejo që të ndërmjetësoj për këta, të cilët nuk e banën asnjë vepër të mirë pos të uhidit besimit, dhe pos fjalës la ilahe illallah. Ndëgjo Allahu çka i përgjigjet, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i thot Allahu pejgamberit Allahu, o Muhammed, këta nuk janë për ty. Kjo nuk është për ti, o Muhammed. Për kanë jarab, tha kjo është për mund. Tha wa izzeti, wa gjelali, wa rahmeti. Tha pasha madhnin tim, pasha krenarin tim edhe pasha rahmetin tim. La edau fin nari, ahadan jekulu la ilahe illallah. Pasha madhrin tim, pasha rahmetin tim, s'ka me lon të përhershëm në zjarë, a i cili ka taku fjales la ilahe illallah. Pa thunë ilhamdurillah, që ne e shqiptuam mirë po në ka med borgjë dhe i kena med borgjë kësaj fjale shumë. I kena med borgjë kësaj fjale drejt të kuptojmë dhe të veprojmë me ta. Transmeton Ebu Nuajmi në librin e atil hulje nga Enes ibn Malik, i cili thot në gjenem të kohen, dipal njerës, ndëgjoni me vëmendje, në gjenem të kohen dipal njerës, njënja pal që nuk i ka taku fjales la ilaha illallah, dhe qetra pal që i ka taku fjales la ilaha illallah. Dhe këto kojshit e tire që i kanë qenë dunjo, që si kanë taku fjales la ilaha illallah i thojnë, qka ju sjoli dobi juve që shkojshni në gjamin? Qka ju sjoli dobi juve fjala la ilaha illallah? Ju në gjenem, në në gjenem, ju shkromut, na u shkromum. Në këtë transmitim thot hidhrot Allahu Azza wa Jall dhe thot pasha madhrin ti me jo. Jo ashtu, ata që i kanë taku kësaj fjale, s'kan me qenë me juve të shkromuar, dhe Allahu Azza wa Jall i kap, i mërë të gjitha ta, që i kanë taku kësaj fjale, dhe i hedhë në burimin, në lumin e quajtur nehrul haja, në lumin e jetës, të shkromuan gjehenem. Kur të him këtë lum, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a keni pa honën kur mirët? Tha ku të kaloje marja e honës, shkëlqen hona, tha shkrumimi tire kalon pasi ti prek uji jetës dhe Allahu Azza wa Jall ishte në gjennet dhe këto janë gjenemlit të cilët kërkojnë prej anës Allahut që ketë nofk apo ketë emar Allahut që largon dhe kjo tema shumë e gap. Pse këto e merituan, pse dulen dhe shpëtuan, pse shkrumimi tire i kaloi dhe ju largua nga fadileti dhe mirësia e fjales la ilahe illallah, për këtë arsia në Sibli Malik transmiton, që e kanë dëgju për nga merin sallallahu alaihi sallam, kur për nga meri Allah në dëgjoj një muezin duke thonë, është hedu, en la ilahe illallah, tha për nga meri Allah të lumë, tha se shpëtove nga zjarë, tha të lumë se shpëtove nga zjarë, për nga meri sallallahu alaihi sallam, e ndëgjoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha shpëtove nga zjarri një ditë, për derisa je pasuesi kësaj fjale. Jo vetëm kaq vëllezër të ndershëm,
na transmeton es sunabihi, i cili thot, kam jetu disa qaste shumë të vështirë, ditën kërën Ubedet ibn Samitin radiallahu anhu, ishte në qastet e vdekjes, Ubedet ibn Samitin radiallahu anhu, shoku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shtrat i shtrim, kalon prej ati sunabihi, dhe se ne përmban vetën e ti, dhe janis me qajt sunabihi, Ubedet ibn Samit i përgjigjet dhe i thot, pse po qanë avla, se nëse Allahu ma mundëson shejt lëkin, ta dish se të parin që kam e ndërmjecu për ty, nëse Allahu ma mundëson të ndërmjecoj për dikan, do t'jeshti i pari. Pra vlaj dashur, s'ka me lonë sen që mundësot, vetëm se kam i lutë Allahu që të ishe me mund gjennetin Allahu. Tha mos qaj o vlaj se vallaj. Ska hadith që e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e unë mos ta kisha tregu, për pos një hadith se kam tregu deri sot, tha para tanë dhe gjë e mirë se sot, kam e ja tregu një hadith, që me veshte mi e kam dëgju, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thonë, dhe kete manet du me për cilë, duas qem prej atin veqe e mshej, fjallën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha e kam dëgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që i ka thonë, kush dëshmon, pra kush thot la ilahe illallah, wa anna Muhammeden Rasulallah, harram Allahu aleyhi nar. Allahu kam ja bon ati haram zjarmit që ta gjeg trupin ati. Allahu kam ja bon haram ati që ta gjeg trupin ati. Për ata transmitohet gjithashtu, që Talhat ibn Ubejdillah ishte i brengosur, i mërzitur, i pikëlluar. Kalon Omeri, pranë ati dhe thot o vlla çka ke, çka je gajlosën, kush ta ka prish dhe t'ka i dhnu, tha o vlla, tha e pa të ndëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili pa të thonë, a i cili e thot një fjalë, në fund të jetës e ti, qa jo fjalë, ka me qenë dritë për ta, ka me janë ndryqu varën, ka me janë ndryqu në regjistën ati, dhe ka me ja parfimos trupin dhe shpirtin. Tha po mjeri tunë, tha së ne pita cëna është ajo fjalë, tha mos u me rakosë o vla se unë e di, tha të lumë tja jo e mirën muminin, o merë, më trego, cila është ajo fjalë që na i parfimos shpirtat, qële ajo fjalë e qële në i përfimos trupat, qële ajo e fjalë e qële në ndryqon gjennetin, rrugën e gjennetin, në i ndryqon regjistën tonë. Tha fjala, la ilahe illallah, nga se nuk ka fjalë më të rëndë, nuk ka fjalë më të dashur, nuk ka fjalë më të mirë të Allahu azza wa jall, se sa fjala la ilahe illallah, për ata e borejra, e pyti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha, ja Rasulallah, na ke tregu se inshallah, Allahu t'ka premtu se ka me ta dhonë një pozitë të lartë, pozitën të cilën quhet, pozita e falemderimit, pra Allahu do të mundësohet që të bajnë shefat. A ke mundësi, ja Rasulallah, cili njeri, cila krijesë, është ma i gëzuar me shefatin tënë, cila krijes është ma e lumëtër me shefatin tënë ditën e kiamet. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha ja Borejra e disha, se s'ka me mpyt për këta vetëm ty, t'kam po ja Borejra, je dëshëmiri dituriz dhe adithit pejgamberit Allah, tha ndëgjoja e Borejra, dhe le të ndëgjonu me ti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, që thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ma i lumtër në ditën e kiametit me shefatin e pejgamberit do të jetë ai cili e thot fjalën la ilahe illallah,
prej loçkit të zemrës, prej mbrëmësisë së zemrës, apo prej mbrëmësisë së shpirtit të ti. Pra lusim Allahun Azhajal, që Allahu të në banë prej atinëve të cilët, e thojmë këtë fjalë prej mbrëmësisë së zemrës, nuk e shqiptojmë këtë fjalë prej majës së gjuhës, ai që e shqipton këtë fjalë prej thellësisë së zemrës, ka dëshirë ta kupton çka do të thotë kjo fjalë, nga se nuk është trembu kuptimi i asnjë fjalës në tokë, nuk është trembu asnjë fjalë Allahut në tokë, më shumë se sa kjo fjalë, dhe ne inshallah në dersin e ardhshëm do të jetojmë disa çaste që të kuptojmë saktësisht çka do të thotë la ilaha illallah dhe pse do të thotë ashtu. Do t'i përcjell me argumentet që na i la emanet pejgamberi Allahut mbi supet tona që t'ja mësojmë atë që na mësoj Allahu dhe të qervem. Pra lusim Allahu në zuajgjel që të jemi prej atinve të cilët ja japmi hakin kësaj fjale, jetojmë me këtë fjale, dalmi prej kësaj dynjoje me këtë fjale, që të jemi në ditën e gjikimit më të lumtur me këtë fjale. Wa akulu kavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.